Fshati Baltës në Fier u trondit nga të shtonat me armë në mesditë. Efektivi i policisë i forcës oposaçme Shqiponia në Vrus Senalia u qëllua disa herë me pistolet duke humbur jetën me një herë. Në momentin e ngjarjes, 28-vjeçari ishte jashtë shërbimit, por i veshur me uniformën e policisë pasi po shkonte për të marrë shërbimin. Paraprakisht, ngjarja dyshohet për motive hakmarrëje, megjithse në njoftimin zyrtar u raportua për një konflikt të çastit. Policia ka identifikuar si autor të dyshuar të ngjarjes Aslan Mernicën, i njohur edhe me emrin Azgan, i cili është shpallur në kërkim dhe pas vrasjes, është larguar nga zona me një automjet ngjyrë blu. Në vend ngjarje kanë bërritur shërbimet e policisë, forca kombëtare e sigurisë reparti special Renea, si dhe hetues të departamentit të policisë kriminale, të cilët kanë rrethuar zonën dhe po vijojnë punën për kapjen e autorit.